Atëre, unë jam i fermer në fshati Barbullik dhe kam porosit farishten të Beshir Sina Agro Sina. Është viti 3 që më bënd të njëtin që. Kam porosit herën e parë, farishtja me erdhi e degraduar. E domati dhe në farfeje që unë bush dhe në katin e 4 dhe aty ngelim nuk kishe fuqit hesre me. Mirë po, që ndonë një problem që më ka bërë dëm të konsiderueshëm. Se si do vej ky hall, unë këtë problem nuk e di. E kam telefonuar, kam biseduar me djalin e tia, dhe më kanë ofruar që thonë që t'japin farishtë ose t'japin lek e farishtes. Mirë po, problemi që ndronë që dëmin tim që më ka bërë ai mua, unë kam lënë krahët 3 muaj brenda në serë, me gjithë familjen time, me gjithë djemtë e mi, kam punuar, jam shkallitur, jam detyruar e braktisa serën. Si që shikoni dhe vetë, kam 4 javë që unë hymë me tu brenda, ka kërcitur bari e më të tash. Ky është prodhimi Beshir Sinës. Beshir Sina më ka sjellë të farishte dhe i kam thënë konkretisht, Beshir, mos ma bë si që ma ke bërë herë të tjera, po i ke që problemi e ke këte, ca fjalesh ka gjithë thua. Dhe e besova. E kam besur për së treti. I njëjti fenomen më ka ndodhur, si që ka ndodhur 2 herë të para. E kam telefonuar, nuk është puna se unë kam shkuar atje. Unë qëndroj me arrest shtëpie faktikisht, kam çuar familjen time, djalin tim, që ka diskutuar me atana, dhe më bëri këtë që më bëri. Kjo është farishtja e zotit Beshir Sina, ose domatja e Beshirit, si mund ta themi. Unë këtu s'kam vjen asnjë kokër domate, le ta shikoj kush të doj. Kjo është domate që nga sjell ai zotëria mua. Kësaj dish bëri zmeti, është braktisur, thash, kam 4 javë që kam braktisur, prandaj është në gjendje e sot i kanë dalë to barnat e çan këto, më the thash. Mirë po. Nuk di si do vej ky hall. Beshir Sina le di bëj llogarit mirë, se nuk është puna se më ka penalizuar mua. Ne jemi 10 fermerë këtu në fshatin tonë. I jap dhe me emra mundësisht. Ne jemi Topin, Heguran Topin, Lavdit Topin, Brahim Topin, Bujar Arapin. E njëjta gjë ka ndodhur. Nuk është puna se më ndodhi vetëm mua, se mund t'ja lën lagështisë, që ka lagështi. Absolutisht jo. Unë serën e kam pas kric të thatë edhe kur qenë shirat. Mu nuk myri pik ujtit, gjithë dhe njerëzën masë hyri ujë brenda. Sera ime që, kur them, ka qenë, e them me shpirt të gjë, ka qenë shumë e pastër. Ka qenë, po thoj se e thatë, kërkon dhe ujë. Tani se si vete kjo punë nuk e di, se qa farisht bje Beshiri, se ku i gjenë, se qa bëna ia, këte e di Zoti dhe Zoti Beshir. Ne nuk di mas i gjë. Ne vëm bëjmë pagesën dhe Beshiri dhe na bje këto që na bje. Këto janë ato. Farisht e Beshirit. Mund ta çosh telefonin aty, kamerën aty ta shikojmë se qa farisht është kjo. Kjo tokë le të vini bën analizat. Nëse ka faj toka, atëherë maj përgjësi una. Maj përgjësi edhe përgjësi, toka është shumë e shëndetshme. Unë tokën e kam pleruar para 2 vitesh, i kam edhe 20 metra ku për dylym. Ple, organik. Plus që kam marrë ushqimet, që na japin këta, ato ushqimet e famshme, që i bëjnë me bojra, ku t'i gjëme, që i bëjnë edhe, vetë Zoti fletua, urdhoni. Kjo nuk ishtë domate. Kjo ishtë për mu patate, jo domate. E di shoku Beshir, se si do vej ky hall, le ta zgjidhi Beshiri këtë problem. Unë nuk kam qa zgjidh me. Fakti flet që unë, kur qenë ato ngricat, psova një tharje diku ke kyreshti këtu, mu tha kyreshti komplet. Mi solli një shok këto domatet që ju shikoni këtu, që nuk janë të Beshirit, janë të Divjakës. Vetë fakti flet, urdhoni qa domate është kjo, se mund të thot ndo kushi që jo, po nuk e ka fatin Beshiri. Jo, flet vetë Zoti. Urdhoni, ja dhe e keni këtë domate. Është në të njëjtën serë. Urdhoni farishtën e Beshirit, kjo është e Beshirit. Flet vetë fakti se kush ish domatja e Beshirit, se kush ish domatja e Divjakës që e ka marrë vend tjetër këta. Nona, që vrap Zoti pse se mora të gjitha atje në Divjak, vajta mora të Beshiri.